Një vizite papritur në Serbi, kështu po konsiderohet vizita e zonjës së parë të Ukrainës Olena Zelenska dhe ministrit jashtëm Dimitri Kuleba në Beograd. Dhe ata kanë takuar ministrin e jashtëm Marko Djuric dhe bashkëshorten e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić Tamara Vučić. Kjo është vizita e parë e një personaliteti të lartë Ukrainës në Serbi që nga koha kur Moska e filloi pushtimin e Ukrainës në shkurt të vitit 2022. Vizita ishte e karakterit kulturor, por për Reuters, lëvizja e fundit shikohet si një devim i Vučić nga besnikria ndaj Putin. Zelenska dhe Kuleba mbritën për të vizituar Serbinë 10 ditë pas zgjedhjes së qeverisë së re serbe, pjesë të cilës janë edhe dy ministra të afërt me Rusinë, gjë për cilën Beogradi është kritikuar si nga BE-ja, ashtu dhe nga SBA.